Så får du med fullas. Åh, Men som som men nåna zon kryo ni zonë nosa shumë preka. Ama po të vështirë. Po nëna. Nëna vetëm shumë zor, shumë zor nëna vetë se kjo nuk e përjeton atë përjetësin, atë të ketë sa ke se nëna se nëna më më të mira të bëhet. Çfarë të bën fëmia, ja pranon nëna, po edhe sa ka sulmi për njerëz të tjerë. Apo kupton se të mia çfarë pranon, a ja pranon. Po se ka pranon edhe të abuzosh. Po da. Ka pasur dikë që ka pasur veten. Ka pa shumë. Prandaj natën jam çuditë sa herë natën. Natën nuk po flen gjumë sepse kjo tërë këto skenat i kanë ndonë natën kësaj. Që na. Edhe ka traumat nga natën. Dhe në njëherë më kap me këte natën që u kap e ti. Po kjo natën, në thesha kjo pëllunë, se natën e ka nervat më të qetë. Po për natën është, gjitha është natën, ajo është traumatizuse për të natën. Se ka pas eksperiencën e shumë radhë shove, dhe me nejtë deshe. Ka po 2-3 po. Po edhe, kur kjerë shumë e dhe në paka shumë që shtrok fokus e dhe. E dhe në kjo edhe momentet kur me lujtë, kur me rënsyje. Këtë pak o gotë, këtë pak o shprej shumë herë, se do stanet milion pak në shumë. Po nuk ka besimin që do me nejtë, nuk ka sigur se sa do me nejtë kjo.